Studiuesi i artit Ermir Hoxha boton librin Historia e artit shqiptar gjatë viteve 1858 deri në vitet 2000. Studimi është ndarë në 5 periudha historike dhe prek mediumet e pikturës, skulpturës e fotografisë, si dhe artet e aplikuara që lullëzoan pas gjysmës së dytë të shekullit 20. Në një intervistë për kamerën e Report TV, autori rrëfen rëndësinë e këtij studimi. Ermir vjen me një libër studimor mbi historinë e artit shqiptar që përfshin vitet 1858 deri në vitin 2000. Kur ka lindur ky libër dhe cilat janë ato burime arkivore, ato takime me njerëz të ndryshëm që ke bërë gjatë këtij udhëtimi për realizimin përfundimtar? Në fakt kjo është historia e artit shqiptar, është rezultati i një pune shumë gjatë studimore, gjatë 10 vjeçare. Është puna që nga mbajtur më gjatë në dorë, ka nisur që në kohën që nuk ktheva nga studimet në Itali. Dhe pastaj është marrë rimarrë në dorë me gati 6-7 herë pa frikë. Po themi deri tash është puna e jetës time. Është një punë e cila është ndërtuar si një lloj historie arti klasike. Merren parasysh disa mediume. Mediumi kryesor patjetër që është piktura, pastaj është skulptura dhe fotografia që në libër zë një hapësirë goxha të rëndësishme, po themi. Për sa i përket artit shqiptar në kapërcimin e shekullit 19-20, do dohet ndalemi pikërisht jo vetëm te piktorët e parë shqiptar, por e disa nga veprat më të rëndësishme të kësaj periudhe. Libri ndahet në 5 pjesë, ndahet në 5 periudha. Edhe ndarja periodike e historisë së artit është një problem vete, po them. Çdo historian mund ta shohë edhe mund ta rishohë ndryshe, edhe ndarjet historike të historisë së artit të një vendi. Periudha e parë është periudha që fillon në vitin 1858 dhe mbyllet në periudhën e pavarësisë. Është periudha kur Shqipëria ishte akoma pjesë e Perandorisë Osmane dhe arti ishte akoma në një fazë shumë naive, po them. Është një periudhë pa përcaktime, sepse nuk ka një sistem arti. Shqipëria akoma s'ka marrë formë, edhe çka është shqiptare po merr formë në fakt në këtë periudhë. Është me shumë interes për të kuptuar në këtë periudhë që fotografia është ajo që po themi hap siparin e artit realist shqiptar, pikërisht sepse është fotografia që i propozon imazhin real dhe mbas fotografisë, ata që janë dhe fotografë dhe piktor, fillojnë të ngjisin imazhin real në artin shqiptar. Ka emra të cilët do të evidentonit? Po patjetër i pari është Pieter Marubi, dhe pastaj është Kolid Romeno, që është edhe pioneri i pikturës së artit realist shqiptar. Më pas vim në vitet 20-39. Si ndryshon dhe si ka përcjellët nga periudha e parë për të ardhur në periudhën e dytë, çfarë ndryshon gjatë kësaj periudhe? Kjo është periudha e institucionalizimit. Shqipëria strukturohet si shtet me gjithë problemet e veta. Dhe ajo që ndodh është që duke u bërë shtet, arti fillon të futet në hulli të tjera, nuk është më në këtë impaktin e njerëzve të pashkolluar ose karakterit rajonal që ka, por çdo gjë fillon të konkretizohet brenda një sistemi i cili fokusohet në Tiranë. Tirana është pahet kryeqytet dhe kryeqyteti përmbledh të gjithë artistët e artit shqiptar, përveç përjashtimeve të vogla. Pra diskursi tash nuk bëhet më në shkallë rajonale, por bëhet në shkallë kombëtare. Dhe përveç saj është shkolla e vizatimit, që është një nga institucionet kryesore të artit të vendit, që është po themi edhe djepi i parë i artit në një format liceo patjetër, por që do shërbente si një lloj trampoline për artistët e rinj që do shkolloheshin pastaj në vend perëndimore në atë periudhë. Cilët janë artistët e parë që janë shkolluar jashtë dhe u rikthyen sërish? Po, të parët janë Romeno në fakt, pavarësisht se ai nuk e përfundoi studimet, pastaj është Emir Hoxha, Vangjush Mio, Zef Kolombi, cili, që janë ndër emrat më kryesor të artit shqiptar të kësaj periudhe. Pastaj ato pastrohen me të tjerë, por duhet të kemi parasysh që është Odise Paskali, që është një nga emrat kryesor të skulpturës për gjatë gjithë shekullit 20. Duhet kemi parasysh që këta artistë në këtë periudhë janë artistë shumë të rinj, por që përkufizojnë artin shqiptar. Është një art të tetë realist, sepse ashtu ishte koha. Por edhe është faza, po themi, para ndryshimeve të mëdha, edhe një herë të artit shqiptar. Nga veprat e tyre, cilat do të veçonit? Me impakt shumë të rëndësishëm publik janë monumentet, sepse do të kemi parasysh që vepra e artit është ndahen në mediume, në gjini, por veprat publike janë ato që janë më dominuese, sepse shihen nga të gjithë, janë pa evitueshme. Kështu që impakti i Paskalit në këtë kohë, si skulptor monumental që ngriti monumentet e para në Shqipëri, ishin të një rëndësie të veçantë. Përveç kësaj ishte edhe karakteri i piktorit parë profesionist, që është Vangjush Mio, i cili është i pari piktor i shkolluar në anë anagrafe, por ka një dimension shumë të rëndësishëm sepse këtë i kalon dukshëm dimensionin lokal për
për të gjetur një dimension kombëtar. Është një artist i cili lëviz nga qyteti në qytet dhe njerëzit kuptojnë se ç'është piktori. Mos harrojmë që Shqipëria në atë kohë kishte shumë dyshime mbi staturën e piktorit. Fjalë ç'është piktori në vetvete, ç'është piktura dhe për çfarë duhet. Pra mund kishim parë, por piktorë shkolluar deri në atë kohë ne nuk kishim. Kështu që Vangjush Mio dhe Pascal janë dy personazhe të cilët në shtypin e viteve 20-30 gjenden ndendur dhe kanë një impakt të jashtëzakonshëm për të prezantuar publikun me artin dhe me të bukurën, që për ata ishte mision. Mbas luftës së dytë botërore, vitet 40-50, çfarë ndodhi me artin shqiptar dhe nga kush kontrollohej? Në fakt ndodh ajo që pritet. Arti gjithmonë është, ose artistët dhe arti janë në produkt i kohës, ato nuk mund të shkëputen prej saj. Do thotë arti shqiptar u vetë përkufizua nga koha. Mbas 45-s Shqipëria, siç e dimë të gjithë, u bë pjesë e kampit lindor, kështu që ishte një vend komunist, kështu që ideologjia ishte shumë e rëndësishme, kështu që propaganda ishte shumë e rëndësishme, kështu që artistët duhet të përkufizoheshin brenda një ideologjizimi shtetar, i cili kërkohej nga shteti si mjet i domosdoshëm për të kuptuar transformimin e shoqërisë, atë që ai kërkonte. Kështu që artistët ishin ingranazhe të rëndësishme të kësaj. Nuk ishin ingranazhet më kryesore, por ishin ingranazhe shumë të rëndësishme. Kështu që çdo artist duhet të jepte kontributin e tij. Ai që s'jepte kontributin e tij në mënyrë të ndërgjegjshme ose maksimale, patjetër që kishte punë me shtetin. Shteti në atë kohë ishte një shtet diktaturës proletariatit. Pra ishte një shtet shumë serioz. Dhe artistin e donte të angazhuar, donte një artist militant gati. Kështu që artistët në atë kohë, me aq sa dinin, munduan të përshtateshin me këtë kërkesë të re shtetare, por metoda realizmit socialist do vinte më vonë. Pra ata duhet bënin realizëm socialist pa e kuptuar mirë realizmin socialist. Mos harrojmë që të gjithë ata kishin studiuar në vende perëndimore. Realizmi socialist po e dëgjonin për herë të parë si term. Dhe filluan të paktën në periudhën e parë në vitet 50 përkufizonin një lloj arti i cili të kishte temë politike, por jo strukturë të realizmit socialist. Kishin studiuar në Rom, në Firenze, në Paris, në Athinë. Kështu që ata ishin piktor realist, por jo piktor të një lloj realizmi politik. Cilet janë disa nga emrat që ju nështruan realizmit socialist në vitet 61-85? Në periudhën e parë në vitet 50 janë artistët që kanë studiuar në vendet e perëndimit, siç është librit, fotostama, edhe shumë artistë të tjerë, cilët janë shumë të rëndësishëm për vitet e 50, për periudhën, për ngjizjen e artit politik, por jo art të realizmit socialist. Në vitet 60 pastaj muzika ndryshon, le të themi, sepse në këtë periudhë kemi një akt tjetër shtetëror. Shteti, duke pasur një hendek të madh institucional, vendosi student të mirë të liceut me biografi të mira, të çonte për studime në vendet e lindjes. Dhe atje ata të mësonin se ç'ishte realizmi socialist, ishte vendi nën i socializmit, dhe prej aty të merrnin karakteristikat që i duheshin artit shqiptar. Dhe ata ishin student ekselent, që bën shkolla të mirësisht shumë të mira, akademi shumë të mira arti, jo vetëm në Bashkimin Sovjetik, por edhe në Prag, në Bukuresht, edhe në shumë vende të tjera të kampit lindor, dhe kur u kthyen si profesionistët e parë, cilët kishin avantazh të dukshëm nga të tjerët, pak a shumë si sot studentët e ekselencës, po them. Dhe ata i përkufizuan realizmin socialist shqiptar. Lista bëhet gjithmonë e gjatë, janë artistë që kanë qenë shumë të mirë në lice, kanë qenë shumë të mirë në akademi, me rezultate precisht të larta. Për fat kemi një pjesë të punëve të tyre janë akoma në koleksione familjare, një pjesë janë të pasqyruar edhe në libër, është një dritare shumë e bukur për të parë artin akademik të shkollave të mëdha, siç është shkolla Shën Peterburgut apo shkolla të tjera. Dhe ata do fillonin ndërtonin përveç formës, ndërtonin edhe ato temat, sepse realizmi socialist ndërtohet në bazë temave. Temat janë të përcaktuara. Përcaktohen temat, përcaktohen personazhet, forma e personazheve dhe destinacioni i artit, që është funksioni i artit, që është pjesa më e rëndësishme për të kuptuar. Cilat ishin temat që dominonin dhe disa nga emrat që sot pothuajse ne identifikojmë me atë periudhë? Po, ne në fakt identifikohemi tashmë ka kaluar gati 30 vjet. Arti shqiptar ka 30 vjet që ka një rrugë tjetër. Por patjetër që trashëgimia kulturore e realizmit socialist në Shqipëri është shumë prezente. Kështu që ajo nuk mund të jetë pa ndikim. Dhe korpusi i saj është një korpus shumë i rëndësishëm për artin, për trashëgiminë kulturore shqiptare. Në vitet 60, disa nga emrat kryesor
pa dashur të harroj dikë sepse jam me 10 në fakt, që janë shumë të rëndësishëm, është Gurimadi, Salishiaku, Wilson Kilica, Jakub Keraj, pastaj vazhdon Fatmir Axhiu, Mumtaz Rami, Kristaq Rama, janë autorë shumë të rëndësishëm, të cilët do përkufizojnë artin shqiptar. Dhe këta artistë janë artistët të cilët do të japin një ngjyrë dhe një panoramë personale artit shqiptar, pikërisht sepse në këtë kohë neve ndahemi nga Bashkimi Sovjetik, pra ajo vllazëria me popullin e madh rus mbaron, dhe regjistaristë shqiptar nuk ka më për orientim ose për tutor Bashkimin Sovjetik, por ai zhvillohet në mënyrë të vetme, dhe kjo është një gjë shumë interesante për ta parë artin e regjistaristë shqiptar në gjithë mozaikun e vendeve të lindjes që e zhvilluan regjistaristë, të cilat në fakt janë pak. Disa prej emrave që përmendë janë ende në jetë dhe ke bërë takime me ta. Çfarë kanë rrëfyer ata për këtë periudhë, por nga ana tjetër çfarë mbartin prej saj? Po në fakt unë, nga që kjo si punë studimor ka zgjatur shumë vite, patjetër që një nga elementet kryesorë kanë qenë burimet e para, që janë intervistat me njerëzit. Pastaj gazetat e kohës janë shumë të rëndësishme, arkivat e galerive, tjera, dhe koleksionet private që janë akoma dhe ato më shumë të rëndësishme. Nga intervistat, unë kam kuptuar diçka që secili prej artistëve, ashtu si edhe ne tjerët, që nuk jemi drejt për drejt artist, secili ka në kuptimin e vet, ka historinë e vet në kokë. Dhe secili e kupton dhe identifikon historinë ashtu siç ai e ka jetuar. Kështu që nuk mund të ketë një histori që t'i paqtoj të tërë. Ka një histori e cila është një histori e situr në kohë, e cila do rishkruhet e do rishkruhet në vazhdim. Dhe nga intervistat e tyre unë kam kuptuar që ata kanë punuar në atë kohë me pasion, me një profesionalizëm maksimal, gjithmonë duke përfituar edhe nga investimet e mëdha të shtetit, duke përfituar edhe nga favoret, nga privilegjet që siguronte shteti. Mos harrojmë që të ishe artist në atë kohë, në cilin do gjini ishte një privilegj shumë i madh, me studio të falas, me orë pune të reduktuara, me leje krijuese, për gjithmonë për artistët elitarë po flasim. Kështu që të studiojnë atë kohë për pikturë, të ishte një piktor i mirë, ishte privilegj shumë i madh. Por te të gjithave, patjetër që pati ulje ngritje për artistët caktuar, siç kishte edhe për politikan, edhe për muzikant, edhe për inxhinier. Cilit ishin artistët që u prekën nga kjo periudhë? Është pjesa e liberalizimit, është pjesë shumë e rëndësishme. Është pjesa nga pjesët më të rëndësishme pikërisht sepse ajo trajton përplasjen e shtetit me artin për herë të parë. Është hapja një kapitulli gati 12 vjeçar dhune shtetërore sistematike që fillon me artin në 73-shin me plenumin e 4. Dhe pastaj vazhdon gjithë sektorët e tjerë, siç e dinë të gjithë, është sektori mbrojtjes e ekonomisë, pastaj mbyllet me grupin e Mehmet Sheut. Domethënë klima e terrorit në atë kohë ishte thjesht pjesë e një zinxhiri të gjatë që po ndodhte. Pra me arti nuk ndodhi diçka e rastishme. Arti ishte më i sakrifikueshëm. Dhe personat që do dënuan janë të njohur, është Edison Gjergo që është më po themi viktima par excellence e regjimit socialist, e realitetit socialist shqiptar, stalinizmit të kohës, dhe pastaj patjetër është Max Velo, është Ali Oseku, janë disa artistë tjerë, është Edi Hila, i cili nuk dënohet me burg, por që dënohet me punë në pulari, dhe janë shumë artistë të tjerë, cilët kanë filluar në fakt të dënohen që në vitet 50-60. Jo me burg, pa ama që largoheshin nga institut ku punonin, çoheshin për të punuar në qytetet skajore, ose thjesht largoheshin për shembull nga institutet e çoheshin për të punuar në fabrikën e porcelanit, siç ka ndodhur për shembull Perikli Çulit. Gurimadhen e kanë marrë nga pedagogë, kanë çuar në kazermat e ushtrisë për të punuar parrulla në Gjirokastër. Kështu që dhuna ka qenë e vazhdueshme, por në 73-shin pra korrektimi, po themi. 73-shin ishte kulmi i saj dhe u bë në mënyrë precize, u bë me plenium, u bë me strukturë të qartë, se çfarë kërkohej dhe pse po bëj. Dhe këta persona që u zgjodhen nuk ishin më modernët se të tjerët. Këta persona ishin thjesht persona të sakrifikueshëm. Disa prej tyre patjetër që ishin ata që përkufizonin modernizmin, sidomos rasti i Edison Gjergos dhe i Edilës. Në 72-shin ishin ndër personat që lakohen më shumë në shtypin e kohës si prurje të reja formaliste, të cilat po sillnin në një pranverë në artin shqiptar, bashkë me shumë të tjerë, por të cilët u sakrifikuan pikërisht edhe për këtë gjë. Nga takimet që ke bërë qoftë me Edi Hilën, qoftë me ndonjë emër tjetër që është akoma në jetë, si ka shërbyer ai eksperiencë në artin e tij?
Patjetër secili prej tyre është një univers i vogël, që bën një univers të madh të artit shqiptar. Përjetimet kanë qenë në mish. Mos harrojmë që diktatura, fjalë për neve, që jemi më të rinj, që kemi jetuar fëmijë ose se kemi jetuar fare. Është një eksperiencë e cila duhet jetohet në vetë parë, përndryshe nuk e kupton. Është e pamundur që të shpjegosh se çfarë është vuajtja, por nuk e provove. Në këtë rast, për këtë artist është patjetër që një eksperiencë e tmerrshme, e cila është jetuar në nuanca ndryshme në bazë të karakterit të personit. Dhe mos harrojmë që jo vetëm ata që dënuan në vuajtën, por kanë vuajtur pothuajse të gjithë. Edhe ata që kishin posta dhe i humbën, pra që u qarkulluan, edhe ata që shkuan në internim, edhe ata që shkuan në burg, dhe ata që nuk u kthyen, që humbën jetën shpejt, siç rasti Edison Gjergos. Të gjithë ta persona u përballën me realitetin në bazë të karakterit që ato patën dhe po themi dhe rrugën e artit që ato vazhduan në bazë të asaj. Por në atë kohë, edhe ata persona të cilët kanë qenë persona me pushtet, thonin që ishte për frikë të pikturoje në atë kohë, sidomos në periudhën që po flasim, 73-74, se të shikoje kolegët e tu që ishin dënuar për një pikturë ndryshe, ti kishe frikë se mos po gaboja. Dhe kjo rrugë i drejtoi ata drejt një ideologjizmi të skajshëm. Çfarë ndodhi pikërisht këtu me artet pamore? Unë e quaj ideologjizimit të skajshëm sepse arti shqiptar bie në një superprodhim masiv, por në një monotoni stilistike në fakt. Pikërisht edhe për shkak të kësaj, mas liberalizimit, njerëzit kishin frikë të tentonin në skema të reja kompozicionale ose në trajtime të reja kromatike. Kështu që kjo solli një bastion të madh, mira vepra, në çdo ekspozit kishte me qindra vepra, të cilat hapnin për herë titujt e gazetave të asaj kohe, si një lloj feste figurative, pikërisht për treguar që artistët nuk kishin humbur kontaktin me realitetin dhe akoma më pak kishin humbur karakterin e tyre militant për të përfaqësuar sa më drejtësisht ideologjizimin e shoqërisë shqiptare. Pra ato ishin në kahun kryesor, në ballë të punëve. Kështu që kjo periudhë është një periudhë e cila thash zhvillon shumë edhe artet e tjera, si janë artet muzeale, interieret e muzeve, sepse në të kohë shkoa ndërtimeve muzeve të mëdha, dhe kështu arti pastaj thjesht po jetonte një periudhë vetëm të re. Për herë të parë në këtë libër ju sillni edhe një studim mbi vitet 85-2000, të cilin e keni quajtur në kërkim të kohës sombër. Pse pikërisht kështu dhe cilat janë risitë për këtë periudhë? Normalisht duhet të qenë dhe më e vështira sepse autorët janë ende në proces prodhimi. Po, është periudha më e vështirë dhe sfida më e madhe në fakt, sepse e para punës është një periudhë e cila për mendimin tim duhet shtyje pak më përpara që të kuptojë më qartë. Gjithmonë do të kemi parasysh që historia e artit shkruhet për brezat që po vinë. Ky është destinacioni kryesor. Kështu që gjërat duhet t'ia shpjegojmë atyre, duhet t'ia shpjegojmë se ata si kanë jetuar, nuk e dinë se çfarë janë. Dhe ata nesër pas nesër kur ndodhen përpara një pikture të një fshatari vietnamez ose kinez në galerinë kombëtare të arteve ose një skulpture, ai duhet ta di që kjo vepër është një vepër e vllazërisë shqiptare mes popullit shqiptar dhe kinez, por duhet të di kontekstin historik. Kështu që për mua vitet 90 duhet kuptoheshin që me periudhën përpara viteve 90. Kështu që unë ndava si periudhë nga 85 deri në 2000, si shkak pasojë. 85-90 është periudha e parë që është pranvera e dytë e artit shqiptar, e cila ka një lloj liberalizimi pas vdekjes së diktatorit Emir Hoxhës. Dhe ndodh ajo që pritej, artistët u rikthyen edhe një herë tek modernizmi, ashtu siç e kishin kuptuar ata. Ata kishin kuptuar modernizmin si kubizëm, si ekspresionizëm, pavarësisht se kishte gati mbi 100 vjet që këto rryma kishin mbyllur kapitullin e tyre. Kjo ndodhi sepse Shqipëria ishte totalisht e izoluar dhe artistët shqiptarë në 90-ën pastaj panë që koha kishte kaluar, bota ishte rrotulluar dhe arti kishte vazhduar punën e vet, kishte dalë me djume të reja që ata si kuptonin. Por kush prej tyre kishte durim dhe vullnet u afrua me eksperimentet e reja estetike që kishte ofruar arti perëndimor dhe përveç kësaj secili prej këtyre filloi të vuante një eksperiencë të re që ishte liria krijuese. Por të gjithë brezat e kësaj kohe ndodh diçka që tashmë janë të lirë të krijojnë të pavarur dhe pa mbështetjen e shtetit dhe pa vëmendjen e shtetit. Dhe liria e aq shumë kërkuar për mbi 40 vjet tashmë ishte peshë. Sepse të mbyllur vetëm në studio, me botën që kishte ndryshuar, ata duhet krijonin diçka tjetër. Mos harrojmë që kishin të imponuar temën, formën,
standardet, stereotipet, çdo gjë. Tashmë çdo gjë do ta krijonin vetë. Dhe sipërfaqja e bardhë kthye në një makth ekzistencial për pjesën më të madhe të artistëve. Në fakt, një pjesë e madhe e tyre thjesht vazhduan, sidomos brezi i vjetër, vazhduan eksperimentimet formale të viteve 60 që kishin bërë ose të viteve 80, pra me një lloj kubizmi, një lloj ekspresionizmi, ndërsa një pjesë tjetër më e re, më dinamike, u përshtat më shpejt me kohën dhe ato propozuan totalisht një art tjetër që është edhe periudha më dinamike e artit shqiptar. Është aq dinamike sa është edhe vështirë ta dokumentosh sepse imazhet janë të pakta. Përtej kësaj ndodh që kjo periudhë ka përcjell kohën në mënyrë dramatike. Historia është më e fortë se sa realiteti është më i fortë se sa arti në atë kohë. Sa rëm që është një periudhë ku po mbushen anijet me njerëz, po rrëzohen monumente, po ndërtohen shoqata artistike, po ndërtohen ekspozita dhe shumë shpejt çdo gjë duket e vjetër. Çdo gjë që bëhet është e vjetër dhe deri nga 95 është një periudhë ku të gjithë ndjehen modern dhe të gjithë duhet të jenë modern. Cilat janë disa nga emrat që hynë dhe morën iniciativat të para në këtë drejtim? Po, disa nga emrat kryesorë në këtë periudhë janë emra shumë të njohur ende sot, është Gazmend Leka, Edi Hila, Edi Rama, Ilir Pojani, Bashkim Ahmeti, pastaj janë artistë të tjerë, cilët i bashkohen edhe me kolazhe, të cilët do vazhdojnë. Është Ali Oseku në këtë periudhë shumë dinamik. Është një grup i ri i cili ndërton institucionet e para të pavarur artistike, siç është rasti i Mikel Temos bashkë me Ali Oseku ndërtojnë shoqatën e parë të artistëve të pavarur dhe fillojnë bëjnë ekspozita. Kjo periudhë është një maraton emrash, në fakt. Emrat janë aq shumë sa u ndjem në siklet kur duhet të them disa prej tyre se harroj shumë të tjerë, të cilët janë përmendur patjetër në libër. Nga 94 pastaj fillojnë kolazhet, fillojnë instalacionet e para me Najada Hamzën, Vladimir Mërtezajin dhe Edi Ramën. Është i pari që bëhet në Galerinë Kombëtare të Arteve. Pra është një medium i ri që i shtohet artit shqiptar me një sensibilitet komplet të ri ekstra piktorial. Dhe pastaj 95-96 e kap me aventura të reja, sepse pjesa më e madhe e tyre tashmë kanë dalë jashtë shtetit, kanë parë botën e madhe, janë përballur me të. Për herë të parë ato përballen me botën e madhe duke e prekur, sepse idealja është shumë e bukur. Dhe ndodh që deri në 2000 ne kemi një zigzake shumë të çuditshme, dinamik shumë të fortë të artit shqiptar, ku artistët fillojnë të gjejnë secili profilin e vet artistik, i cili për një pjesë të madhe do konkretizohet mas viteve 2000. Jo të gjitha veprat e artistëve i kanë rezistuar kohës, por në këtë periudhë 150 vjeçare, cilat janë disa nga veprat që do të veçoje, qoftë në skulpturë, qoftë në pikturë, qoftë edhe më vonë ku erdhëm tek instalacionet? Në fakt, instalacionet janë një nga mediumet e fundme të mesit viteve 90 dhe pasi do pasohen me videot, që sot janë shumë prezente, bashkë me performancat, por janë thjesht një medium plus. Korpusi i artit shqiptar kryesisht ndërtohet mbi mediumet tradicionale. Unë kam shumë vështirë që të them vepra. Libri prandaj është me gati rreth 330 faqe dhe ka gati 590 imazhe. Pikërisht për të dhënë mundësi një publiku të lexojë sa më qartë imazhin e artit, imazhin total të artit shqiptar, por historia është shumë mizore. Historitë e artit që gjithë artistët kanë pas një histori arti në dorë, e kanë vënë re që për çdo shekull mbeten shumë pak autor, sepse historia e artit është një sitë e vazhdueshme e autoriteteve të artit. Kështu që një artist kur peshohet për korpusin e tij figurativ, për ndikimin që ai ka pasur te tjerët, për risitë që ai ka sjell, por ky është një proces. Pra, secili prej tyre do zëri vendin e tij në histori të tjera në vazhdim. Dhe domosdoshmërisht kjo s'do të kuptuar që këtë gjë do ta bëj unë, kjo punë bëhet vetëm me kolegë. Unë jam i lumtur që kam disa kolegë në këtë rrugë dhe i mirpres botime të tjera të historisë artit shqiptar, sepse thjesht kështu pasurohet gjuha e arsyetimit mbi të shkuarën tonë dhe kuptimit mbi të. Ky nuk mund të jetë një monolog, ky është thjesht një dialog i vazhdueshëm mes neve si kolegë dhe neve me artistët. Unë jam i hapur për sugjerime dhe nga artistët vetë, sepse e di që kjo punë është me punë kontributesh të vazhdueshme edhe për efekt të punës që këtë format ka. Falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit juve.